Doktorja ka për vete këtë nismë apo për Partinë Demokratike? Unë u japim fjallën dirit se e kam kryekput për Partinë Demokratike, për antarësinë e Partisë Demokratike. Ne kemi një fjallë të urtë. Ne kemi një fjalë të urtë, e cila thotë: më mirë qiri i fikun se sa qiri i fliqur. Ndaj edhe ne ndalemi këtu. Çështjen time personale unë do ja u shpjegoj ju, por ama që në kryet radhës. Unë nuk kam dashur të implikoj njeri mbi tokë përveç vetësime. Kam vendosur të nesmen që shpalli vendimin sekretari shtetit. E multimiliarderi George Soros, korruptorit kryesor të politikës, njeriu që ka lidhjet pa numërta. Por që kishte George Sorosi me Sali Berishën? Ja u shpjegoj unë. Multimiliarderi George Soros harton në Beograd projektin në pamjet parë të ndryshimit kufive në të vërtet të shpërbërjes Kosovës, shtetit pavarur të Kosovës. Ishte dhënë para e madhe dhe gojt ishin mbyllur, po goja ime s'mbyllë i kur për interesin kombëtar. Dhe unë e kundërshtova ata që paraqiten në konferenca shtypi projektin, ja u bëra qartë që kjo është tradhje lartë kombëtare, është shkelje çdo akt mbi të cilat është vendosur pavarësia e Kosovës, është shkelje kushtetutës Kosovës, është shkelje mbi gjakun atyre që janë për Kosovën dhe s'mund ta bëj kush kurrë. Projekti ishte hartuar në zyrat e George Sorosit në Beograd. Dhe parashikonte se galeritë e Trepçës i hipëshin Serbisë. Dhe pastaj Kosova shpërbëhej. Më akuzuan për konspiracion, sipas Edi Rams, po e bëri publike, ndaj politikës jashtë për Shteteve të Bashkuara. Kur s'ki shku normal. Unë çdo gjë e them publike. Pasi dështuan me këtë, nxorën Novi Sadin, Mini Shengenin. Nxorën Mini Shengenin, ju lutem. Çfarë ishte Mini Shengeni? Ishte rivendosja e hegemonisë serbe në rajon.